kemi mjaft që ta arrijmë domethënë qëllimin që kemi domethënë bjetesën ligë. Nuk do kisha thonë, nuk do kisha premtuar diçka më shumë. Këtë kemi qëllim dhe inshallah t'i arrijmë. Hajde bro. Këtu, qartë. Qartë, dakord, diku po. Dakord. Nuk ka ikë akoma. Normalisht ishte një goditje tërmeti, rikthehemi në studio. Situata është qetësuar, Dorisa. Hajde Dorisa, qetësoni. Jemi në këtë situatë, janë momente paniku, edhe për panelin ullu Sergio, dal nga dal, sepse do qetësohemi, ishte tërmet, ishte pak i fort, do themi Dorisa pak ujë, letë qetësohemi në këtë moment. Qetësono, sepse nuk ishte letë gjithë kjo të lutem, pi pak ujë. Na falni.